jenë sa taksa ka paguar digital për të drejtën televizive në Dogan. Ministri Financave Cani dorëzohet për balë këmgulljes e gazetarëve të Agon Channel, por sërish nuk merë përgjësi. Kryetari autoritetit të mbikëqyrjes së medjave audiovizive ndyre Bushati kërkon mbrojtje përmes një shkresje të dërguar Komisionit të Medias. Ligjvënësit të opozitës kërkojnë daljen me deklaratën për bashkët. Këshilli i Sigurisë Kombëtare mbledhet në kushtet e mungesës 10 vjeçare të dokumentit strategjik të sigurisë. Kërkohet angazhimi për hartimin e kësaj strategjie nga institucionet përgjegjëse. Për herë të parë në mbledhje merr pjesë një drejtues politik dhe konkretisht lider i opozitës. Në skenë dhe kërcënon nga Rusia, ky qëndron në fshehur, ai thekson se mbetet presidenti i lishëm i Ukrainës, ndërsa shpreh bindjen tek shkëputja e Krimes dhe bashkimi i Krajinës autonome me Rusinë. Bayern Munich dhe Atletico Madrid janë skuadrat e para që do të kërkojnë të formalizojnë kalimin në çerek finalet e Champions League. Bavarezët nisin nga avantazhi 2-0 me Arsenal. Shikues do të jemi bashk në këtë edicion informativ, si që kemi bërë me dje gjatë ditëve të fundit. Kryetari autoritetit të mbikëqyrjes audiovizive Ndira Bushati është kërcënuar me jetë nga drejtori i përgjithshëm i Digital Albaniaho. Me njëherë janë vënë në lëvizje institucionet përgjegjëse, policia dhe prokuroria, por edhe Agon Channel, i cili me të drejtën e konkurimit bazuar në rregullat të barabarta të tregut të lirë dhe të ndershëm, kërkon të di përgjigje në një pyetje të thjeshtë. Sa taksa ka paguar digital në Dogan që nga koha e themelimit? Shqetësimi ngritur nga zonja Bushati, kryetari e Amas, për të cilën edhe është kërcënuar në telefon nga drejtori ekzekutivi digital, lidhe me shpjegimet që duhet të jepte zotja Albaniaho për piraterin. Agon Channel u interesua të dëgjonte edhe versionin e zotit Jaho, por nervozizmi ti nuk në lejoj që ti adresonim edhe një pyetje lidhur me taksat që paguan digital në Dogan për të drejtën televizive. Alo. Alo. Zoti Alban, lutem një prononcim shkurtimisht. Keni një reagim në lidhje me denoncimin e bërë nga zonja Ndira Bushati në polici? Ajo ka denoncuar? Si pas saj, ju e keni kërcënuar edhe me jetë. Keni një reagim? Që reagim të ka pozitë që përpare? Ju nuk i keni telefonuar zonjës Bushati? Këtë sa mirë në fiksë së sonilën në shpëtimi në këmpusët të akonat të përgjën. Zonja Bushati pretendon se ju e keni kërcënuar në përmjet telefonit. Po, me shefa
policia konfirmoi se ka nisur hetimet ndaj drejtorit të digital